Barak Obama I është referuar presidentit Joe Biden si zëvendës president gjatë një fjalimi në shtëpinë e Bardhë. Presidenti 44 I Amerikës tha se po bënte shaka, megjithëse komenti I tij u pa si një gafë. Vice President Biden. Zëvendës presidenti Biden. That was a joke. Ishte një shaka. Presidenti im Joe Biden, zëvendës presidentja Harris, është e këndshme të rikthehesh në shtëpinë e Bardhë pas një periudhe. Kam dëgjuar për disa ndryshime të bëra nga presidenti krahasuar me kohën kur unë isha këtu. Presidenti Biden vjoj shakan, dërsa foli nga foltoria duke quajtur veten zëvendësin e Obamas. My name is Joe Biden, I'm Barack Obama's vice president. Emri im është Joe Biden. Unë jam zëvendës presidenti Barack Obamas dhe unë jam burri Jill Biden. Unë do të nënshkruaj një urdhër ekzekutiv dhe Obama erdhi për të na kujtuar. Mikrofoni është shumë I nxehtë. Ish-presidenti vizitoi shtëpinë e Bardhë për 12 vjetorin e aktit të shërbimit shëndetësor, I cili njihet edhe si Obama Care.